që nga ky vit 22 nëntori është fest zyrtare pasi njihet si dita e alfabetit të gjuhës shqipe dhe përkon me ditën e mbajtjes së Kongresit të Manastirit. Por të dhëna tregojnë se 116 vite pas Kongresit të Alfabetit, Shqipëria po bën hapa pas, duke rrezikuar rritjen e analfabetizmit në vend. Të dhënat e Bankës Botërore tregojnë se jo vetëm që numri të regjistruarve në shkollat fillore po bie ndjeshëm, por ai është ndër më të ultit në Europë. Në vitin 2023, norma brute e regjistrimit në shkollën fillore në Shqipëri zbriti në 93.7% nga 105.4% që kishte qenë në vitin 2017, duke shënuar një rënje të fortë pas pandemisë. Kjo do të thotë që të regjistruarit në shkollë fillore ishin sa gati 94% e popullsisë gjarë deri në 12 vjeç. Ky është niveli më i ulët rekord që nga vitin 1976, kur Banka Botërore raporton të dhënat. Përkeqësimi këtij treguesi sipas ekspertëve është i lidhur me disa faktorë si emigrimi i familjeve që kanë fëmijë në arsimin e detyruar dhe ai atyre në moshën e arsimit të mesëm, ndërkohë që ata vijojnë të figurojnë në regjistrat e gjendjes civile.